Ka nisur dorëzimi i bllogjeve të papërdorura nga bizneset. Nga drejtoria e tatimeve në Korçë bëhet e ditur se të gjithë tatim paguesit, të cilët nuk janë më subjekt i TVSH-s, kanë detyrim të depozitojnë dokumentacionin tatimor të shpërndar. Deri tani janë 10 biznese që kanë bërë dorëzimet e para. Pjesët drejtorisë rajonale Korçë, të cilat dalin nga TVSH-ja, janë 1390. Të gjithë këto biznese, sasite, bllogjeve të tërhequra, të faturave me TVSH, të tërhequra pranë dërëtes gjatë vitit që kaloi apo dhe më përpara, të cilat nuk i kanë të plotësuara, duhet të vinë të bëjnë dorëzimin e këtyre bllogjeve pranë dërëtes, ose mund të dorëzojnë këto bllogje nëpërmjet shërbimit postar dhe më pas vjen te ne. Normalisht janë disa formular të ndërtuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve për këtë arsye, pra formular dorëzimi të këtyre bllogjeve me TVSH. Nëpërmjet kësaj deklarate ose nëpërmjet kësaj interviste unë gjej rastin që ti njoftoj paraprakisht që të gjithë këta tatim pagus do të plotësojnë formularin e dorëzimit të bllogjeve me TVSH. Për bllogjet të cilat fletët janë të përdorura, pra një pjesë të fletëve janë të përdorura te bloku që do dorëzohet, supozojmë, një pjesë është e përdorur dhe një pjesë jo. Pjesa e përdorur do të grisen dy fletë të para, fleta kryesore dhe fleta e dytë, ndërsa fleta e tretë do t'i qëndrojë bllokut që do dorëzohet këtu, ndërsa fletët e papërdorura do dorëzohen të gjitha siç janë në blok. Deri tani janë dorëzuar një pjesë e vogël, por gjithsesi janë dorëzuar disa bllokë nga ana e subjekteve. Afati për dorëzimin e fletëve ose bllokeve të papërdorura nga tatim paguesit do të jetë periudha 1 mars 31 gusht 2021. Shkëmbimi i faturave midis biznesit dhe enteve publike do të jetë elektronik dhe në përputhje me standardet europiane. Gjithashtu, që prej janarit 2021, bizneset e vogla me xhiro vjetore deri në 14 milion lek në vit nuk do të paguajnë tatimin mbi fitimin.